Që të bisedoj ti ku ti s'ke kësh në muzikës. Fjolla ne jepi shpirt edhe zemër. Arditin, Ardit. Me ty që se me debatua? Me që se, me që se sa me debatu me ty? Një shkallë melodike prej A. Ndërtoje. O, nuk është synimi kush sa din në muzikë. Fjolla. Çka po do ti unë hazër i bëj kongë edhe i knaj, edhe i qes hite, o vlla, qa po do ti? Qa po do ti? Rregull. Fjolla, do pyes diçka. Do më ja tregu gjëra që kom bisedu të mira. Po si ski? Qa, qa, qa fol ti? Që çfarë muhabeti fol ti, a pishan? Që çfarë muhabeti fol ti? Ej, hajde se sot të Prime. Tregoj që kom bisedu. Baj gati për Prime. Fjolla, do të pyes diçka? Baj gati për Prime. Që ka çkiti ka që keq? Drejtë dua të bëj. I Gerta, a ke mos një sekond? Një sekond. A disa mia. I Gerta, që po do me Gerta? Që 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 që. Shumë nuk është sensi aty, o lavë, se ti the muhabeti personal, na fton edhe kthem personal, është gabim Jo, nga ana jo, e jote. vërtet. Dëgjoj. Fjollës ne duhet t'ja bëjmë pyetjen pse Fjolla nuk bashkohet me ne të bashkëbisedojmë kur e ftojmë.